qenë i Bovillës ka qenë një surprizë shumë e këndshme, sepse ishte shumë afër Tiranës. Aha. Dhe ishte e pabesueshme që të shikoje një bukuri të tillë. Turet vazhdojnë, por me kapacitet, domethënë në rast se është një furgon 20 persona, duhet përdorur 70% e kapacitetit të numrave të personave që do marrin pjesë në udhëtim. Kjo ka rritur kostot, por ka vende të tjera të shumta thotë. Do të them, i kam thënë Gjysit që të shikosh ca vende ekskluzive, pra, jo të gjithë turistët shkojnë në vend. Propozon Gjys që të gjejmë vende prive, nëse mund ta quaj kështu. Destinacione që nuk ka bume turistësh siç ndodh për shembull në Theth apo në vende të ngjashme, apo? Mund të kemi ne, kemi vende që për shembull mund të shkojmë ne të katërt dhe mund të kënaqemi po njësoj? Patjetër. Nga Baldushku në Pezë.